Vjen arkimi nga Sadriu, topin o rasti këtu dhe 1-0! 1-0 lapin ndeshja numër 100 e gol për Muhamet Hysenin. Kush tjetër? Vendasit të shënojnë në mundësinë e parë serioze që ju i pët. Tani mundësia e Ballkanit për parazimin, Smajli goditja aty, qfar pritje nga placa. Shojmë tani, Ismail Keci, provon direkt një devim aty, ka mundur tjetë shumë rrezik, por të rry në fund Vuada Ivazi. Almir Kreziu, mirë lëviz. Vjen arkimi ti drejt zonës për Giovannin, sa afër. Shumë afër të shënon të këtu Giovanni Ribeiro. Mirë pasimi për Dienin, shansi Ballkanit Dieni, rasti këtu a do të kemi gol, vjen goditja, shtylla. Provon të lëviz, shumë e vështirë për Muhamet Hysenin, por e gjen Arbnë Ramadanin, perfekt pasimi rasti, tani a do të kemi gol. E ton Sadriu shënon 2-0. Dhe ka fes në Zahir Pajaziti, perfekt asistimi Arbnë Ramadanit. 2-0 lapi. Gol që vjen në momentin e dur. Ndërkohë karton të Kuçka për nderimin e gjipin. Edhe pse këtu ndoshta vari do të ketë punë. Sa mirë finalizimi e Ton Sadriut. Vetëm 1 minutë më parë Deliu goditi shtyllën. E tani lapi shënon. Kjo është vendosët para, Tolaj me arkimin, qojmë këtu rasti, kjo goditje dhe pabesueshme. E pabesueshme, si nuk shënon gol këtu Dom Gjoni. Një goditje nga distanca e letë për portierin Blaca. Tani shansi këtu Hamidi, krejt jashtë dhe merë fund këtë takim, lapi del pas 8 ndeshjeve pa fitore të gjej një sukses.